Një zhvillim shumë i rëndësishëm politik që nuk është komentuar shumë është turi veriori ambasadores së SBA-ve Yurikim, e cila është në ditët e fundit të misionit të saj në Shqipëri. Ajo ka zhvilluar një takim në Tropoj, zonë që e ka rrahur shumë herë gjatë viteve të fundit e ku simbolika politike është shumë e fortë. Sidomos pas braktisjes politike që Tropoja i bëri Sali Berishës më 14 maj, kjo vizit kishte edhe më shumë simbolin e një sfide të fituar të cilën duhet thënë ngriti Berisha si një luftë politike ndaj SBA-ve dhe jo Washingtoni. Megjithatë, përveç turit të Tropojës që u pasqyrua gjerësisht në media, ambasadoria Yurikim ka zhvilluar edhe një vizit të rëndësishme në Shkodër e cila ka mbetur në hije. E duket qartë se rrethi viciozi non gratave ka qenë një objekt i simbolikës së ambasadores, e cila duket se ka prodhuar zhvillime të vrrullshme në Shkodër, që nga 14 maj nuk është më një feud politik i Sali Berishës. Ambasadoria Yurikim, përveç disa takimeve që ajo i ka përgjithsisht për zemër në Shkodër me gazetare, përfaqësues të artit e kulturës, mësohet se ka pasur një drek të gjatë pune me Elisa Spiropalin, e cila është drejtuesja politike e Partisë Socialiste për kryeqendrën e Veriut. Dreka, që është zhvilluar në një nga lokalet e njohura të qendrës, ka zgjatur 2 orë, normalisht ai zgjat një vakt i shoqëruar edhe me diskutime e biseda, por jehona e saj ka qenë më e gjatë e më e fortë. Tom Doshi mësohet se është tërbuar fare nga ky takim. E ka nisur të flasë me zë të lartë me njerëz që janë telefoni i tij i prishur, që të tregoj se është shumë i mërzitur e mund të prish punë. Doshi në një intervistë në Top Channel së fundmi, televizion që është Confident, edhe për shkak të lidhjeve të afërta me grupin e pronarëve, dha një intervistë e cila kishte një qëllim të qartë. E paraqitur natyrisht krejt në mënyrë provinciale me kolltukët allambretror të zyrës së Tomës dhe luanin në bronz te këmbët e tij, Doshi deklaroi se Benet Beci nuk mund të zgjidhej pa votat e tij. Një mesazh i qartë, tipik si çdi ai për të dhënë se kërkon pjesën e majme të pushtetit të bashkisë. E këtu festën e Doshit ja ka prishur ambasadoria amerikane, e cila, siç mësohet, ka kërkuar që një person që është nëngrata nga SBA-t të mos ketë hapësirën e një lëvizje të rëndësishme për Shkodrën, e cila votoi kundër një nëngrata tjetër si Sali Berisha. Një shpërblim i Tomës do të ishte si ai proverbi i famshëm kur nusja urinon në kal ndërsa po shkonte shtëpia e burrit. Nuk ka kuptim që ndërsa Shkodra votoi politikisht edhe sipas kërkesës së Edi Ramës që të refuzohet një nëngrata nga të djathtët, të shpërblej një tjetër nëngrata të SBA-ve nga të majtët. Kjo e ka gjindosur fort Tom Doshin, e poluan gurët që të përfitoi ç'është e mundur. Për 10 vjet të pushtetit të Edi Ramës, Doshi ka pasur kontrollin e pushtetit ekzekutiv të Shkodrës, që nga kadastra e tek të gjitha drejtoritë e tjera. Të radh duket se SBA-t nuk do ta tolerojnë. E ndaj dreka e së dielës ka qenë vetëm fillimi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.